HIV po bëhet më pak vdekje prurës? Shkencëtarët sugjerojnë se virusi mund të bëhet pothuajse i padëmshëm, pasi vijon të evoluojë. Sipas një studimi shkencor të kryer kohët e fundit, virusi HIV është zhvilluar për të bërë më pak vdekjeprurës. Ekipi shkencor në Universitetin e Oxfordit tregon se virusi është duke u përshtatur me sistemet tona imunitare. Sipas tij, virusit i duhet më shumë kohë që të shkaktojë sidën, dhe kjo lejon që ndryshimet në virus të nxisin përpjekje për të përmbajtur dhe kufizuar sëmundjen. Kjo nën kupton se virusi bëhet më pak infektiv dhe për rrjedhoj kërkon më shumë kohë për të shkaktuar sidën. Tregon një profesor në këtë universitet. Ne jemi duke vëzhguar evolucionin që po ndodh para nesh, dhe është e habitshme se sa shpejt po ndodh ky proces. Virusi ka ngadalësuar aftësinë e tij për të shkaktuar sëmundje, dhe kjo gjë do të ndihmojë për të luftuar për eliminimin e tij. Shkencëtarët sugjerojnë se virusi mund të bëhet pothuajse i padëmshëm, pasi vijon të evoluojë. HIV është një mjeshtër i maskimit, a i përshtatet shpejt me sistemin imunitar. Më shumë se 35 milion njerëz në mbar botën janë të infektuar me HIV, dhe brenda trupave të tyre zhvillohet një betejë shkatruese, në përmjet sistemit imunitar dhe virusit.